Nga 7 kandidat për president të Maqedonisë së Veriut, 2 prej tyre janë shqiptar, mjek me profesion. Bujar Osmani, njëri prej tyre. Ndonë se shqiptarët nuk janë shumicë, Osmani shprehet optimist për rezultatin. Pritjet janë shumë reale që do të kalojmë në raundin e dytë, e pastaj në raundin e dytë gjithçka nis prej fillimit. Kundërpesh Osmani, që është mandatuar nga Fronti Evropian, është Arben Taravari nga koalicioni i Vlen. Ministri i punëve të jashtëme i Maqedonisë së Veriut s'ka dilema për fituesin, dhe jo vetëm për zgjedhjet presidenciale, por edhe për ato parlamentare më 8 maj. Gara nuk është fare e ngushtë, do të thonë se edhe para formimit frontit, vetëm si BDI ne kemi qenë nëpërsi para partive opozitore. Tash me frontin e madh prej 9 partive politike, ne nuk bëjmë garë fare në kampusin me opozitën tonë. Në fakt ne kemi formuar blokun e parë multietik në Maqedoni që udhëheqin shqiptarët. Për shkak se në 30 vitet e fundit kemi pasur vetëm 2 bloqe multietnike që udhëheqin shtetin, partitë shqiptare garonin për të qenë partneri vogël i koalicionit. Ajo është kundërpërgjigjur dhe akuzave të liderit të VMRO, DPMNE-s, Christian Mickovski, në drejtim të BDI-s. Unë shpresoj që zoti Mickovski do maturon në evolimin e tij politik, fillimisht do të çartëson para qytetarëve se a ka ndikim rus në politikat e tij. Pastaj mendoj që koha e nacionalizmit dhe politikës antishqiptare i ka kaluar moti. Ky shtet do ketë qëndrueshmëri, stabilitet dhe zhvillim vetëm me harmoni ndëretnike. Kjo është një retorikë e kaluar, të cilës ndoshta ka një 2 dekada që i ka kaluar koha. Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Fronti Evropian do të jetë fitues absolut në këto zgjedhje. Ndërkaq ditëve të fundit, opozita ka intensifikuar sulmet ndaj BDI-s. Edhe për këtë, Osmani ka një sugjerim. Vazhdimisht e kam një këshill për opozitën. Në asnjë garë zgjedhore, në historinë e pluralizmit politik, nuk ka fituar një parti politike vetëm duke qenë kundër dikujt. Ju duhet të keni ofertën tuaj. Për fat keq në Maqedoninë e Veriut nuk ka një ofertë alternative ndaj BDI-s, po gjithçka është ta rrëzojmë BDI-n, ta rrëzojmë Ali Ahmetin, ti rrëzojmë vlerat e luftës. Nuk kalon kjo te populli shqiptar. Për shkak se shqiptarët pjesën më të madhe të pjesën më krenare të historisë tyre e kanë nga lufta e 2001-shit, e kanë nga kontributi i Ali Ahmetit dhe i Bashkimit Demokratik për Integrim. Ne do vazhdojmë me politikën konstruktive për shkak se kemi çka flasim. Ne kemi pasur mandatet më të rëndësishme në periudhën e fundit, kemi arritjet më të mëdha të shqiptarëve në historinë e tyre dhe kemi ofertën serioze për shkak se ne kemi ndërtuar kredibilitet. Ne premtuam NATO-n, sot jemi NATO, ne premtuam kryeministrin e parë, sot kemi kryeministrin e parë dhe kur premtojmë prezidentin e parë nuk ka asnjë dilemë se prezidenti i parë do bëhet. Sa i përket ndërhyrjes së kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në zgjedhje, Osmani thekson kujdesin që duhet pasur kur përfaqëson shtetin. Ajo çfarë ka krijuar një çfarë tensioni është fakti që zoti Kurti është kryeministër, se përndryshe si përfaqësues partive politike ato në vazhdimsi kanë pasur bashkëpunime me partitë opozitore. Po të qenurit kryeministër duhet t'i bën njerëzit më të kujdesshëm për shkak se pastaj involvon shtetet edhe ka reperkusione të tjera. Raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut do të mbahet më 24 prill, ndërsa i dyti më 8 maj së bashku me ato parlamentare. Në kampin shqiptar, për herë të parë do të ketë dy tabore, Fronti Evropian i ideuar nga kryetari i BDI-s Ali Ahmeti dhe koalicioni Vlen.